Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Falenderimi të kënë Allahu Azza wa Jalla, të falenderojmë për e ti ndihme dhe fali kërkojmë. Salavatët i janë të bëna Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për i nëse të ishëm për të ti dhe për musliman që e ndjekë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Këtë poshtë jemi duke folur rreth 40 haditheve të Imam Neveviut dhe kemi arritur tek hadithi 20 më radh. Hadithi 20 më radh dhe në fakt është dersi i 51 më radh që flasim rreth këtyre 40 haditheve. Po tash jemi mund të thosë në mes të këtyre haditheve na kanë mbetur edhe gjysma haditheve të tjera për me përfunduar të librit të vogël që e kanë mbledhur Imam Neveviu. Hadithi kë vjen prej Ebu Mas'udit. Ebu Mas'udi kë nuk është Ibn Mas'udi që këna mësu më herë, është Ebu Mas'ud është sahabi tjetër. Prej këtij vjen hadithi të cilën në fakt e ka sjellur Imam Buhariu dhe të ngjashme me të të tjerë, ka sjellur Buhariu dhe hadithi vjen prej Buhariu ka sjellur Imam Buhariu në koleksionin e tij. Mirë po në hadithi ka mbledhur, ka veçuar. Dhe këtë hadith që tash vjen prej Ebu Mas'udit radiyallahu anhu, thot se ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Inna mimma adraka an-nasu min kalam an-nubuwwati al-ula idha lam tastahyi fasna ma shi'ta." Ta pejgamberi alayhi salam, ajo që i ka arritur njerëzve prej predikimeve të pejgamberëve të mëhershëm, ajo që i ka arritur njerëzve si fjalë e pejgamberëve edhe të mëhershëm është, cila është idha lam tastahyi fasna ma shi'ta. Nëse nuk të vjen keq, nëse nuk të vjen turp, bën çka dush. Po s'po të turp, bën çka të duash. Kështu është hadithi për cilën na do të fillojmë pa të flasim. Mirë po, para se më kysh në hadith, ne kemi zapat të flasim do fjalë për transmetuesin e hadithit, që ndërkohë t'jari kujtojna xhamatit se janë disa burra të ndaj, që të tjerët nuk zamoni ju krahasohet me asnjë burra, e ata janë sahabët. Edhe në të tri fjalët, se për çdo njërin prej tyre që ka punë hadith që kanë përmend këtu, don ligjërata dhe ligjërata. Mirë po në këta fjalë, besa në lusi sa burri ma ka qenë ky, se ka qenë shoki i pejgamberit alayhi as-salatu wassalam. Fillimisht Ebu Mas'udi kë Uqba ibn Amir ibn Tha'laba ibn al-Usayra al-Khazrajiyya al-Ansariyya al-Badri al-Niqab. Po është i njoftur me lufkën e tij Ebu Mas'ud. Është i njoftur me lufkën e tij Ebu Mas'ud kë. E ka pas një sen një specifik që një vetë kë, po është ajo se ka qenë vjehre e nipit të pejgamberit alayhis salam. Vjehre e nipit pejgamberit Husein ibn Ali. Husein ibn Ali është djali i çikës pejgamberit. E ky sahabi Mas'udi ja ka vazhdon çikën për martesë për vjetë nipit të pejgamberit alayhi as-salatu wassalam. Kjo është nder i madh. Për ta dhe nipit shumë për salavat ndaj familjes me miqu selam e përshëndetje e respekt veçantë që i ka dhënë Ebu Mas'udi që i ka dhënë familjes pejgamberit. Dhe për respektin atë pas kjo dhe të vajzën nipit të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pastaj ebrejt në fund të emrit të gjatë të tij u quajte Bedri. Bedri, çka do të thotë? Bedri janë shokët e pejgamberit të cilët kanë marrur pjesë në luftën e Bedrit. Lufta e Bedrit është lufta e madhe që nifet e para, si e madhe kështu, nifet e para në Islam. Dhe kjo luftë, ata njerëz sahabi shokët e pejgamberit që kanë marrur pjesë në këtë luftë, nifen se sahabi shokët e pejgamberit janë më të mirë njerëz në tokë pas pejgamberit. Kanë tu shokët e pejgamberit që në ata për këtë, për i themi disa fjalë, janë njerëzit më të mirë në tokë. Por prej atyre më të mirëve, që janë më të mirë? Prej atyre më të mirëve janë ata që kanë marrur pjesë në luftën e Bedrit. Të marrë pas aty një përkina gjene.
janë ata që kanë marrur pjesë në luftën e Bedrit. E luftën e Bedrit janë konë një 300, 14, 15, 17, se konë që. Sa që këta në mirë, por që është e interesant, Gjibrili i ka paston pejgamberin që edhe në lek të cilët ju kanë ndihmu musliman në luftën e Bedrit edhe ata në lek të mirë. Alehi asfalat e sëra. E për këtë sahabi, Abu Mas'udin, në fundi e emrit e tij që ishte Bedri, që i bjen ka marrur pjesë luftën e Bedrit. Ati që ka thonë Allah për mes gjuhës pejgamberit, këtë çështje që para ata që morën pjesë në luftën e Bedrit, që kanë marrë pjesë atë. I ka thonë, bani çka dëni, se Allahu ju ka folur juve. Allahu ju ka thonë, banorëve atyre që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit, që është artë 315, 16, 17, o bani çka dëni, se Allahu ju ka folur juve. Çka që i kanë ngri. E këtë e ka posur në fundin e emrit të tij Bedri, që sipas një numri të dietarëve thonë nuk ka marrë këtë pjesë luftën e Bedrit, nëse jepni këtë tjetër ka shmarr, e po pse? Po veç kë, pse po çu Bedri? Për shkak se ka pas shtëpinë edhe në çat nahi lagjën e kësaj zone të zhburrita. Mirë, po, e vërteta, që ka thonë në Urd ibn Zubairi, Zuhri, Imam Buhari, Imam Muslimi dhe Imam të të tjerë, dhe jo, kjo ka marrë pjesë në luftën e Bedrit. Ka marrë pjesë në luftën e Bedrit dhe ka qenë para Henez, para se me dalë pejgamberi në Medine, kjo ka qenë për atyre që kanë shku janë në bej'atul aqaba që duhet. Kur kanë shku të Medines, jënë duku ka thonë, çfarë njerëz jemi na? Çfarë njerëz jemi na? Mos me shku me pejgamberi unë po ndjetet herë një qysh, të uru mos pedrosin të jonë edhe mos pedret filoni. Pse s'qove me shku me dhon plesin edhe me pru pejgamberin në Medine me hek për Mekës. E kjo është një pyetje që ka pas marrë pjesë në çka besatim, është janë do besën pejgamberit, që janë pejgamber. E fëmijët, e gratë, e krejt, pa i mytë krejt neve, s'ka me mujtë kush me orde të këmba jote, të tave në besën. Kjo ka që një pyetje. A përresë për më lahon, shumë burimar në qenë kjo transmituesi këti hadithi që na në ndësimi kyqërëtë. Ka qenë njëri që nëse këshyrë në pomjën e ti, i forë, i fuqeshëm të pomjën e ti. Ka qenë i fuqeshëm. Mujahid, luftëtar dhe qëtë. Por, i vorë për ka qenë. Nga kjo kuptohë që gjithë herë pasuria së banë së të ngritë, por të ngritë dhe vëshëndëria. Ka qenë i vorë, edhe adheri si ka punu, edhe kjo ka pos familje, edhe kjo ka pos gru e fëmijë. Por kjo ka punu, ka shku në drejt, edhe mos kone, ju pëse ka qenë i pa ditur dhe qëtë. Muallimi ka punu, djetarë, përej, bise bile djetarë, për të nëzbërtu jetën e sahabëve, ka thonë përej kërkave të sahabëve, që jenë konë djetarë, se këtë sahabë së në që jenë konë djetarë. Por prapë se për, edhe nësë në konë një shok i pejgamberit, djetarë, vlerë ati pra në mësë njëtë, ata djetarë të një shtesë. E kur të dëritë se kush janë djetarë të mesin e sahabëve, kanë thonë moshtë edhe të Abu Mas'udin kë. Por i dorë, ka qenë. Edhe shkejtën trep. Edhe kur kishtë të kush blejke në kjesën në sen, kjesën të ateshtë po plasë. Edhe kjo me, atë me të limu, po vini me këtë ditë të shpjetet, ata e anoshe në i parat të ateshtë. Këtë së punë e ke gjithë ditën, që në aksham grusë dhe thmisë vetë një të shqime. Mirë po, ka lejni kërë, filloj mu rrit me dineja, qyteti edhe shteti pejgamberit e sëra, filloj mu rrit, edhe pejgamberit e së më thanë, e Mas'ud, e kam një punë për ty. E tash më këtu, se e ziti një punë shtetërore, punë shtetit, që e bedi me më pak ma i rahashëm, mësë me thonë trejnë, që nëse të derë në kërësh me minimu, po dele po s'po dele, ndërsa ta e ketë një punë, si me thonë punë shtetit të da të gërëzën. Qëka është të jarës këllatë? Sa ty tash po të bojna kryesorin, ose po të bojna prej njerëve që me dalë me një me të bu zekatin, edhe me të bu sadatën. Edhe me shëriat, fetari e shtosh, nëse është dikush që e të bëtë zekatin, i takën një hisë zekatit. Këtë që ti me dalë me të bu një hisë,
Mirë, po. Si e të rritje Ebu Mesudi kë? Ishtë një rritje bashkë shumë. Edhe me këto në fakt, kë edhe me ke parë të njës, ma mirë jetën te, edhe se mo për në keres, edhe të bu zekot është obligim, vajgjë. E ti nëse po është sever për të bimin edhe kryrje një vajgjimit, ki se do, ki shpërbim. Mi pësi e rritje Ebu Mesudi. Ebu Mesudi transmitu si këti hadithi ta, e diki që pejgamberi dhe me në pakia. Me mshedh, që të vish një litar deles, ose të delë, ose të dhisës, një litar të dhake, një kafshës, të viqit, dhe një kështë. Kjo ju kaj pegat, i dhe mëzër, Allah që të leftë, Allah të këna është të ndërëftë. Unë kënë ndërru, a ka bërë mundësi, mësë më shtitë një zërë. Ama pranën dërheqja, mësë me një në këtë. Se u tërë keqe, unë e tash në bajkushe të mirë, apo në dënjohë. Por në kere, pejgamberi së mundarën të, për në kere. Pejgamberi ta nuk për ta imponoj, se kam për ta imponu po që ta thash. Se po t'ja imponoj, po t'i të pejgamberi nuk urdërore, ata e kryshën dhe se diskuteshin. Por ja ta një dëshirore, edhe ta nuk për ta imponoj. Edhe nuk e mbori këtë detyrë, e për Mesudi transmetu si këtë. Duke e por rëziku në akhirit, nuk e pranoj, ose e la por me një metodë pak më bjerë. Kjo ishte Ebu Mesudi. Ishte njëri që vërtet në gjatë kohës pejgamberit ka marrë pjesë thuj se gati në keri betejat e pejgamberit. Qa ka bërë pejgamberit? Që këtë pejgamberit ka marrë pjesë në ato beteja. Jo e qëka. Por nëse e këshirë historikun e çlirimit të Çamit, të Egyptit, të Irakit, Persisë, e në keri çlirimin e këtyre vendeve ka marrë pjesë Ebu Mesudi. Njëri luftatar, imam, djetar po se po, i fuqishëm po se po, por edhe luftatar në rrugën e Zotit. Pastaj, mirë po, edhe këtë për gjithë mos hejtë, po shumë është për ditë dhe lica me vadu shkurt, kush është transmetuesi i këtij hadithi. Por edhe këti jeri të koha me vdekë. Ky luftaton të djetare, këtë. Por e po vetën e vetë që nuk ka afru vdekja. A dhe që ta nuk e shë vetën time unë me vdekë asë në Egypt, asë në Qanë, asë në të Persë, në Persin, por e shë vetën me vdekë në Medine. Edhe u këtyrë dhe herë në Medine, terrori pejgamberit alejhi as-salatu wassalam. U këtyrë në Medine sa të me vdekë shtu. Pse bashkë një tek ati milion që të do, ta që ju dha pushtet, edhe mas një khilapetin e Bubekrit, e Tomerit, e Osmanit, e ta në është diskutua pa tek khilapetin e Aliut, atë Muavijut, dhe që ka është diskutua. Por, pse i na, ju dha pushtetit ashtë ti, se ishte prej të mëdha i dhe sahabi, luftetorin berit, djetarë, në që i për djetarët në pas përmenë dhe herët, i për pozisin në njënë në akhere, njëri ju të dijes, që njëre me në nëzim në mojtë mas dijes, ti për pozisin në njënë në akhere. Edhe, thalë në këtyre, e pse bashkë në këtyre Medine? Tha, se pejgamberi ka pason, sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi alaihi as-salatu wasallam ka pason, kush mundet për juve, me vdek në Medine, le të vdes në Medine, se unë do të jem shefati i ti në ditën e gjykimit. Unë do të bëj shefat për atë që vdes në Medine. Për ta, qyteti i Medines që shkojnë haqjiler, është si qyteti dhe haqjiler. Edhe nëse vdes në një haqji në Medine, kur që mos mërzirni, mos u trishtari, mos u pikullani shumë, se vdes në Medine, edhe është musliman, pejgamberit dëshmoj se une ka me bon shefat për tonë, të prejnë. Ke vdek Medine të prejnë, për na i manë se ma shefat. Pejgamberi ditë në gjykimet i ditë dhe hadithe tjera. Në rëndësi, këtu dhe këtë qëtarë, se ma shefat e ka transmitu Imam Ahmedi, edhe Imam Tirmidhiu, edhe djetari hadithi që të regani, ka thonë që hadithi është i vërtet. Po që ta pejgamberi, kush mund me vdek për juve në Medine, në të vdes Medine, se une ka me ndërmjetësu për të. Kjo ishte arsyeja, pse Ebu Mesudi, ky sahabi që ky pejgamberi, ky transmetuesi i këtij hadithi, i la krejt ato vendet gjona, e la për shembull Egyptin, gjitha vend të madh, që historikisht ai është i madh, gjitha ato vende e la Shamin, anë Persinë, vendet e romanë nuk hitina. Por u kthy tek vendi ku ka vdek pejgamberi alaihi as-salatu wassalam, edhe për me shpresë që me bon shef. Për e bejnë hadithi që transmetoj
Ebu Mes'udi kë tha se ka thonë pejgamberi alayhis salam. Ajo që na ka arrit prej pejgamberëve të mëhershëm, idha lam tastahyi tasma ma shi'ta. Tha pejgamberi, ajo që ka arrit prej pejgamberëve të mëhershëm, nëse s'ki turp, bën çka të duash. Mi po ngjashëm me një kësi lloj hadithi të turpi, e ka bërë një version tjetër, me të një rivajet, një version tjetër, që e ka bërë Imam Bukhari dhe Muslimi, një ditë për ditëve, pejgamberi alayhi salatu wassalam i po një njeri, ja nisi po e këshillon një njeri të shokët e vet. Ngjashëm hadithin shpjegim para se me hyrë në zbërtimin e hadithit. Duke hyrë janë hadith. Edhe këtë hadith shtesë për visi hyrje. E po pejgamberi duke këshilluar, diçka këshilloi të shokush një sahabi tjetër. Ja nisi për i thëtë, po t'i shak. Tha ti e shumë i turpshëm. Mos u ban shumë i turpshëm. Mos jetë morë gjithkohë. Mos u ban qka shumë i marshëm. Qelu pa, shtriju në kuptimin, ma në pak ma i hapë. Vishë turpin pak në ashtë. I thajtë ke mos me bo shumë i turpshëm. Por pejgamberi janë të gjërke dhe e shikon. Pejgamberi alayhi as-salatu was-salam i tha, ati i tha, da'hu fe inë në haja në iman. Po shoki janë, leje njëre, mëse nësë. Tha se kjo që ka pas turpin. E turpin është prej imanit. Turpin është prej imanit. Pra nëse një me s'ka turp, heq, i thuhet që mundet mos me post iman, heq. Turpi është prej imanit ta, mëse në guz, leje njërin të heki vrejtën. Pejgamberi alayhi as-salatu wassalam. Pra në këtë hadith, pejgamberi na drejtoi neve se ajo që ka orë prej pejgamberëve të mëhershëm, që i bjen, është një lloj mirësie, një lloj dispozite në stilin që e kanë posur krejt pejgamberët njëri pas tjetrit. I bjen me hadithin që ka sasu që i bjen që 124.000 pejgamberët ju kanë thonë popullit të vetë dhe i kanë këshillu, bëhuni njerëz të mirë të devotshëm. Bëhuni njerëz të turpshëm. Krejt pejgamberët. Ademi alayhis salam fëmijëve të vet i ka thonë banu turpshëm. Moni turpin pa. Ademi fëmijëve të vet. Shithi, djali Ademit, nëse pranon si pejgamber, ai ka thonë fëmijëve të vet shithi i ka thonë që banu të turpshëm. Moni pa ftyrë heq. Nuh alayhis salam i ka thonë kështu i ka këshillu, Ibrahim alayhis salam, Lut alayhis salam, Salih alayhis salam, edhe pejgamberi tjetër Muhamedi alayhi as-salatu wassalam, krejt këta i kanë këshillu popullin e vet, bëhuni të turpshëm. Dhe nga që tjetër dhe kjo s'ka ndryshu, se janë disa dispozita të mëhershme kanë qenë, por me ardhjen e sheriatit Muhamedit alayhis salam kanë ndryshu. Sikur që kena pas përmend edhe lartë në hudme, kur është kohë hapit për shembull që dikush të këtëri Israelit ka qenë me bombe po gjynohi natën, në saba i ka shenu derën e tij dhe në murën e shtëpisë së tij, i ka shenu që ti filan e bune këtë gjyna, në ndashmë të apur zot i bane çkët kefare, shpaguje qishtu. Një transmetim që ka pejta bejnve, ka thonë që ndashmë të apur zot i nëziri sëtë. Tjetë ndashmë të apur zot i më të vete. Tjetë ndashmë të apur zot i bane këtë denim vetës, më të apur. Kjo është anullu. është orë shëriotista, kjo s'eksistaj. Mirë thonë, që kjo që ka përmend në këtë hadith, kush nuk o tërë. Nëse s'ki tërë banë që ka tush, turpi, për me folë për turpin, dhe urësin e ti, të mirën e ti, dhe që është e kërkume për njerëzinin krejt, e kanë pasur krejt për jandaret. Edhe së është disë. Nuk është bon në nësuh, nuk është anullu, nuk është derogu, por kamer dhe është balet dhe kënditën e qyve. Kështë vista hyrje në hadith. Hadithi vazhda në kësholla në herën e ashme, lusmi Allah të në kohë kështarë, lusmi Allah në nësë vëqet prej të mirë dhe të vazhme dhe të në abanë në pejgamber të në të në tabanë, alhamdulillah, rabbil alamin.